Bullizmi është arsyeja që e çoi një 12 vjeçar të qelloi për vdekjen e një bashkëmoshatar të tij dhe të plagos dy të tjerë në një shkollë në Finland. I dyshuari gjatë marrjes në pyetje i ka thënë policisë se ka qenë viktimë e bullizmit, dhe kjo informatë është konfirmuar edhe në hetimin paraprak, thuhet në një deklaratë lëshuar nga policia. Autoritetet finlandeze sqarojnë se djali 12 vjeçar ishte transferuar në fillim të këtij viti në këtë shkollë në qytetin e Vantas. Ai u arrestua pa kilometra larg nga shkolla e tij në Vanta të martën në mëngjes një orë pasi ai qelloi ndaj fëmijëve të tjerë. Flamurit u ulën në gjysmë shtiz në të gjithë vendin në nderim të bashkëmoshatarit të tij, i cili fatkeqësisht nuk i mbijetoi dot plagëve të marra. Dy nxënësit e tjerë përfshirë një vajzë nga Kosova, të cilët u plagosën po marrin ndihmën mjekësore në spital. 12 vjeçari është dorëzuar në njësitë e shërbimeve sociale pasi ai nuk mund të mbajë në paraburgim për shkak të moshës.